Disa nxënës të shkollës Anton Zakoçajupi në Vushtre e raportuan një dukuri. Ata kanë akuzuar mësimdhënësin e tyre 63 vjeçar, F.K., për ngacmim seksual. Për çka, prindërit rastin e kanë lajmëruar pastaj në polici. E policia e Kosovës këtu ankesa i ka proceduar në prokurorinë themelore të Mitrovicës, e cila ka ngritur akt akuz ndaj të dyshuarit. Prokuroria themelore në Mitrovicë ka pranuar kallëzim penal ndaj personit me inicialet F.K. për veprën penale ngacmim seksual. Rasti është trajtuar, janë zhvilluar hetimet kundër të dyshuarit dhe pas hetimeve me datë 20 dhjetor 2022 kundër të pandehurit, është ngritur akt akuzë në drejtim të veprave penale, kesh trajtim gjatë ushtrimit të detyrës zyrtare ose autorizimeve publike dhe ngacmim seksual. Pavarësisht që akt akuza është ngritur në dhjetor, suspendimi i mësuesit nga Komisioni Disiplinor në Vushtre është bërë tek me 4 janar. Ndërko, drejtori kësaj shkolle jep verzionin e ti se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj kohe. Ne si drejtori e shkollës kemi zbatuar rregulloren për organizimin e punës dhe procesit mësimor të komunës së Vushtres, kemi mbajt takim me këshinën drejtues të shkollës, kemi dhonë vërejtjet konform regulorës, duke u nisër nga vërejtja me gojë, vërejtja me shkrim, dhe pastaj rasti ka vazhduar me prokurorinë. Për rastin nga komuna e Vushtris, nuk kanë pranuar të deklarohen, me arsyetimin se është duke u trajtuar nga organet e drejtësisë.